Në një ceremoni të përgatitur me mjaft klas, AB Bank inauguroi ambientet e reja të degës në Vlorë, të cilat gjenden në një vend atraktiv në bulevardin kryesor të qytetit Vlorë-Skel, pranë kalit të Trojës. AB njihet tashmë si një bank inovative përfaqësuese denjë mentalitetit amerikan të të bërit biznes, por jo vetëm. Në këtë inaugurim, dega AB Bank Vlorë ishte të mbushur me përfaqësues të pushtetit qendror lokal, përfaqësues të grupeve të interesit, biznesmen, gazetar, njerëz të kulturës e miq të AB-it. Të pranishmit janë përshëndetur nga menaxherja e degës, Griselda Osmani. Banka Amerikane e Investimeve ka filluar aktivitetin e saj rreth 4 vite më parë, në 13 tetor të 2015-s. Duke patur si vizionset dhe si fokus shërbimin ndaj klientit dhe klientin e ratë parë. Por ndërkohë kemi patur dhe një sfidë shumë të madhe. Ajo e rritjes, sepse kuptohet, është një bank që ka dalë në treg për 4 viteve. Të dyja këto sfida kanë ecur për krah njëra tjetrës, duke u zgjeruar dhe duke ecur me siguri në sistemin bankar. Sot, ne jemi këtu për të përuruar këtë deg, e cila personifikon të gjitha veçorit që ne duam për të shërbyer klientëve tanë. Po ashtu, drejtori i biznesit në AB Bank, Ilir Metaj, ka falendëruar të gjithë të pranishmit në këtë ceremoni, duke i cilësuar ata si partner të rëndësishëm. Ne jemi sot këtu në fakt për të inauguruar ambientet e reja të punës në të cilat do të shërbejmë, po jo për të prezantuar veten tonë, prezencën ose partneritetin, sepse tashmë AB është në listën e miqve në qytetin e Vlorës, të atyre miqve që të gjenden në kohë të vështira. Qyteti i Vlorës në fakt ishte imponuar në një farë mënyre AB-it me karakterin e tij, me miqësinë e vërtet, po dhe me të bërit biznes, sepse Vlora është një qytet ku bëhet biznes, ashtu si kurse AB-i është imponuar në një farë mënyre qytetit të Vlorës, sepse nuk është thjesht një bank që e shikon Lonjadin si klient, po e shikon shumë të tepër, nuk e shikon as Vlorën si treg, po e shikon shumë të tepër, dhe ishte imponuar me mentalitetin e tij të punës, me karakterin e afërt me qytetin e Vlorës, të zhvillimit të biznesit, sepse në fund-fundit zhvillimi ekonomik i Shqipërisë hyn patjetër nga porti i Vlorës. Përshëndetje edhe nga drejtuesja e departamentit në AB Bank, Aida Apostoli. Ne si AB jemi një bank relativisht e re, por e kemi të qartë vizionin. Ne duam të krijojmë një bank unike në treg, një bank butik. Mendoj që në Vlorë ne jemi tamam në rrugën e duhur. Pse? Se ne kemi njerëzit. Kemi bankierët e duhur në Vlorë. Unë jam shumë e sigurt që të gjithë ju kur vini tek AB, nuk vini vetëm sepse është shumë e mirë pozicionuar, është një degë moderne. Unë jam e sigurt që ndër të tjera ju vini këtu sepse ju shërben një ekip i mrekullueshëm, me djeme, me vajza profesional dhe të përkushtuar, me një kapiten e ekipi, me zonjën Griselda e fisme dhe profesionale. Nga ana tjetër, kombinimi i Griseldës me Ilirin është perfekt. Nuk ka asnjë degë të AB-it si këtu në Vlorë. Drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i AB Bank, Andi Balta, ka theksuar se hapja ambienteve të reja në Vlorë është një moment shumë i rëndësishëm. Vlora është absolutisht një nga qytetet që ka potenciali më të rëndësishëm në lidhje me turizmin. Dhe për të ardhur në Vlorë ne na duhet që të bëheshim çik më shumë vlonjat, unë nuk jam nga Vlora. Për këtë arsye ne patëm Ilirin që po na mëson çik më shumë, që do thotë të jemi më rehat me biznesin, me rritjen e kreditdhënies në qytetin e Vlorës. Dhe në fakt, dy vitet e fundit kanë qenë shumë pozitiv për ne se ka qenë për para. Ne jemi shumë të knaqër veterinarisht me marrëdhënien që Iliri dhe Griselda kanë krijuar me klientelën e zgjedhur të këtij qyteti dhe me administratën publike. Ne jemi shumë të hapur për të vazhduar të ndihmojmë administratën publike, qytetin e Vlorës. Unë jam shumë i prirur për të ndihmuar qytetin. Ne duam që të bëjmë më shumë për Vlorën. Ne jemi bank që kur bëjmë gjëra i bëjmë me shumë qef. Nuk është se shohim gjithkohë, shikoj që bën 2007. Ka shumë aktivitete, këtu do doja të përmendja përveç se AIDA-s kemi një zonë që merret direkt me përgjegjësinë sociale të bankës. Anisa është diku këtu, do doja që të takohemi sidomos me përfaqësuesit të pushtetit lokal apo me pjesë të biznesit që kanë ide për të mbështetur biznesin. Unë besoj shumë që të japësh është njësoj si të marrësh. Banka Amerikane e Investimeve AB Bank ju mirëpret në një atmosferë pozitive dhe gatshme t'ju ofrojë zgjidhje optimale. AB Bank nuk është vetëm një institucion bankar që zë vend të rëndësishëm në tregun bankar, por edhe një mbështetës dhe inkurajues i kulturës, talenteve të reja, sportit
angazhuar në lehtësimin e problemeve sociale, përquese të kulturës amerikane shumë dimensionale. Abi Bank vjen tashmë me ambientet e reja të degës së saj në Vlorë, ndërsa motoja e këtij muaji për bankën është festojmë me ngjyrat e nëntorit.